Gjashtu nga dykurit e ullzimit të rrenshëm, a përqeshja e të qerëve dhe pëlqimi vetvetës. Përqeshja e të qerëve. Filoni stin, filoni kamet me mdregu. Bash ati kametën ullzimi. Ani mu bake, se po di. Ani kështu dhe ashtu. Kuste beja meri Allahut, ka thonë në një hadith, i jakum me dhanë, e vejnë në dhanë e këthe bul hadith, nuk e të drejta që të mendosh keq për dikan. Për çka këse veta mendimi keq për vëllavin tanë, ashtë më katë. Ka thonë beja meri Allahut, kefa bil mërgi ithmen, mjafton për një njeri gjuna, pra për të hinë gjenem, nëse e nënçmon një vla musliman. E ke nënçmu dikan? Nuk ka mundësi, zoti me nënçmu, dikan pa e lavdru pa e pëlqivet vetën. Se maj spori, duesh me po vetën maj mirë, edhe këta ta e shef, ma të keq. Kurse a ke karonës prej Allah, se kështu t'in këtë gjendje, kemi vdik. Hadithi për Amerit Allah, njoni për jush vej vërë me pra të mira dheri se t'afrohet me inë gjennet për mbyse. Ha? Shkon për ndim, thot viç për një vetë, shkoj t'a baj një shpi, një palat, kërenat e prap, dhe vion e gje. Edhe vdes. Edhe vdes, apo e flet një fjallë që ja prish i monim. Që ka thot për Amerit sallallahu alaihi sallam, hinë gjennet. Ndërsa ndënjoni për jush, tanë jetën zi. Tanë atë zezë t'i ka po. Parë se me vdik, Allahu e përgëzon, Allahu e nderon me të u bependim të sinqer, dhe vdes me islam dhe me iman, hinë gjennet. Qëli e ka ka në onësën? Kole të khatë të mindë Allah e ahden, felaj u khlifë Allahu ahden, a mos keni morë garonë prej Allahot se na të zumë na selefit, ha? Na gjenet li, a keni morë të një garonës? A e ka dhonë dikush? Keni të një kartel të siguruar? Keni të një dekret të volosër? Keni të një garonës? Ska garonës, ska në pas garonës të parë. Njoni prej atinve që e shkrujti wahin, pega merit Allahot, vdicë në kufër t'i ke garonës, njani që jetoj me pengamerin Allah, Medine, e shkrum të wahjin, që i shbit të pej anës Allah, toka nuk e pranon e qëtë pinë bitok. Keni lecu dhe keni ndëgju për këtë ras? Keni ndëgju për këtë ras? Nëse aj ndodhi me ta përmbisja, përmbisja e jona është edhe ma e thjesht, edhe ma e letë.